kur Skënderbeu ngriti flamurin në Krujë. Në ver të vitit 1443 një ushtri hungareze në Njanohunjadin, bojvodën e Transilvanis, hyri në Serbi, Sultan Murati I, dërgoj një ushtri prej 20.000 nën kasëm pashën Belerben e Rumelis, nën të cilën shërbente dhe Skënderbeu me një ushtri aleate shqiptare. Të dy ushtrit e sheshuan për tej e për këtej. Lumin Morava, pran Nishit. Hunjadi më 3 nëntor të vitit 1443, me një ushtri prej 10.000 ka përceu lumin dhe goditi ushtrin turke. Komandati turk I trembur nga sulmi dhe guximi I hungarezve nisi të prapset, por kur pa që ushtria Hunjadit ishte e vogël, vazhdoi ritiratën e cila nga dal, u bëjike e plot dhe e përfshytër ushtrin turke. Në 7 ditë e si për Skënderbeu arriti në Dibër. Atje I thiri kreret e qytetit dhe u dha order të mblidhnin një ushtri, e cila do të ndihmonte për të realizuar planin që kishte llogaritur. Dhe me qenë se plani I tij ishte që të merrte Krujën me ferman dhe jo me forcë u kërkoi vetëm 300 veta, që dinin mire udhët dhe I dërgoi të fshiheshin natën në një pyll afër fortesës. Fermani nuk u shkrua prej kancelarit të sultanit, siç na thot legjenda, por u zografis prej ndonjë falsifikatori, siç na tregon kronikani I Raguzës, Lutcari. Pastaj, që atë natë para se të dilte hëna, I shoqëruar prej një tokice të zgjedhur u nis me një shpejtësi të madhe për të marrë Krujën. Kur ju afrua fortesës, dërgoi përpara të nipin Hamza Kastriotin si sekretar të tij që ta lajmëronte kumandarin e kështjellës që arrinte për së shpejti I urdhëruar prej Sulatan Muratit të Itë të merrte komandën e saj. Hamza, I cili ishte lindur nga një nën turke dhe e fliste turqishten si një turk, e mbaroi këtë mision me një mjeshtri të pazakon. Komandanti I kështjellës, Hasan Bey Vërzhezda, e besoi dhe kur erdhi Skënderbeu dhe e tregoi fermanin, e këndoi dhe menjëherë ja dorëzoi fortesën. Oficerët e garnizonit dhe kreret e qytetit ardhën ta përshëndoshin dhe ta përgëzonin. Krujanët nuk dinin se çysh ta shpjegonin këtë çudi të papritur. Po Skënderbeu nuk I la të mejtoheshin shumë. I mori mënjan kreret dhe jua shpjegoi tërë punën. Krujanët I gjeti aq besnik sa edhe dibranët. Kur u ngrys I thiri brenda në kështjell, shokët e fshehur në pyll, me të cilët u bashkua një numër I madh krujanësh të armatosur. Këta pasi I mbyllën portat, I zun të gjitha pikat strategjike të qytetit dhe po prisnin shenjën. Një klithmës tentoriane oshtiu në mes të natës, liri. Liri. Të tjera zëra e përsëdytnin këtë parull dhe të gjithë u vërvitën kundër turqve. Të nesërmen nuk kishte mbetur në qytet asnjë ushtar turk, as kolonist arenega. Përveç disa të paktëve që u kthyen të krishter, të tjerët u masakruan pa mëshirë. Flamuri I Turqis u zbrit dhe vendin e zuri flamuri I kuqi Skënderbeut me shkabën e zezë dykrenore. Populli thëriste, rof Skënderbeu. Por sa u zaptua Kruja, Skënderbeu u kthye zyrtarisht në fen atërore. Me gjithë këtë e mbajti lagapin Muhamedan Skënderbe, me të cilin fitoi famë në botën e krishterë dhe I cili dalë nga dalë zuri vendin e lagapit të kastriotëve. Ishte aq kryelart për këtë lagap turk sa e shtonte vetë gjithnjë pas emrit të familjes. Arsyet kuptohen lehtë. Emri I Skënder I kujtonte Aleksandrin e Madh, edhe titulli I beut tregonte shkallën e generalit në ushtrinë turke, e cila ishte më e mira e asaj kohe. Nga ana tjetër ajo provon që Gjin Mushaqi ka të drejt kur na thot tërthori që kastriotët ishin nga një dere vogël katundare, por sa Skënderbeu vet nuk I jepte asnjëherë rëndësi lagapit atëror dhe e këmbeu me një lagap të huaj. Fundi I fundit, lagapi atëror nuk ishte tamam lagap, po emri I një fshati dhe e mbanin me dyzina shok fshatarak të kryetrimit si pas zakonit të vjetër të Shqipërisë. Të nesërmen pasi u zaptua Kruja, Hamza Kastrioti shkoi në Dibër që të shpinte dibranve lajmin e mirë dhe të kërkonte ndihmën për të ngadhënuar fortesat e tjera si Petrela, Petralba, Stelushi, Tornaqi dhe Svetingradi. Për këtë duhej ushtri dhe Skënderbeu kërkoi përkrahjen e kapedanëve fqinj, të cilët I ftoi për zaptimin e Krujës. Në këtë mes doli për të vizituar matin dhe për të mbledhur ushtar. U prit kudo me entuziazëm si qlironjës dhe cili do vijej me gëzim nën urdhrin e ti. Zbriti në Dibër, ku u poq për herë të parë me Mojsin, të nipin e Aranitit të Kaninës, I cili u bë pastaj një nga generalet e ti më të mirë.
kur u kthye nga ky udhëtim ishin mbledhur të gjithë kreret e principatës së kastriotëve si dhe kryezotit fqinj të lidhur me shtëpinë e tij që të ndodheshin në festimin gazmor dhe të papritur të formësimit të tij si kryezot I Krujës. Midis të tjerëve ishin I nipi I tij, mushaqi I Angelinës, Gjoka dhe Gjergji të bit e palstres Balshës dhe nipër nga e motra Jela dhe I kunati Gjon mushaqi, I shoqi I vlajkës. Kryezoti I malit të zi, Stefan Cernovici, I shoqi I marës dërgoj bajlos me dhurata, para dhe ushtar, gjithashtu bën edhe kryezotet e tjerë që nuk mundën të vinin vetë. Kështu u mblodh një ushtri e mjaft prej 12,000 vetash. Fronësimi u bëmë 28 të nëntorit 1443, koincidencë e çuditshme se pikërisht atë ditë u ngrit flamuri dhe u proklamua independenca e Shqipërisë në Vlorë 469 vjet pastaj. Më 1912. Marr nga Fan Stilian Noli, Historia e Skënderbeut.